Irrërat e forta ngrinë në ajër çadrat dhe shitë sintur. Gjatë irrërave të forta që kishin goditur rajonin Kadirlin në Turqi, kamerat e sigurisë në një treg në Turqi kanë filmuar një moment të pazakontë, kur një burr fluturon së bashku me çadrën. Paniku që ishte krijuar në tregun Osmanie gjatë 25 marsit bëri që shitësit të vrapojnë për të shpëtuar produktet që i shisnin, ku madje dhe arkat me para u fluturonin. Por asnjëri prej tyre nuk ishte besuar se do të fluturojë së bashku me çadrat. Kamerat e sigurisë kanë filmuar Ahmet Ali Çanak dhe dy burra të tjerë, të cilët u munduan të mbajnë në tokë çadrën duke qëndruar për mbi të. Por ishin erërat e forta që njëri prej tyre e mori bashkë me çadrën. Si rezultat i këtij udhëtimi me çadër, Mehmet për disa sekonda kishte qëndruar 10 metra mbi tokë, duke u përplasur në një shtyllë. E mediat turke raportojnë se erërat e forta kanë zgjatur vetëm 10 minuta, kur për fat të mirë Mehmet nuk ka pasur lëndime të rënda.